Krijimi i Federatës së Vërtuesve të Plazhit ka dhënë impakt pozitiv për sa i përket sigurisë së pushuesve në Bregdetin Shqiptar gjatë sezonit turistik. Referuar të dhënave zyrtare, numri i personave të mbytur në det gjatë dy viteve të fundit ka pësuar rënje të konsiderueshme. Zëvendës presidenti i Federatës së Vërtuesve të Plazhit, Robert Neçaj, thotë se është mjaft e nevojshme që në plazhe të kemi vërtues të certifikuar. Rëndësia e trajnimit të këtyre të vërtuesve të plazhit është sepse rrit sigurinë për jetën e pushuesve gjatë sezonit veror. Aspektet kryesore të këtij trajnimi janë sepse trajnohet dhe licencohet për të shpëtuar jetë dhe për të dhënë ndihmën e parë mjekësore. Në bazë të statistikave që janë nga policia e shtetit në vitin e parë që kjo federatë ka ushtruar dhe aktivitetin e saj në Bregdetin shqiptar, po flasim për rastet e vdekjeve si pasojë mbytjes, vitin e parë janë rreth 42 vdekje si pasojë mbytjes dhe vitin e kaluar që ishte një, po themi, një sukses si pasoj e vërtuesve në gjithë bregdetin shqiptar, ishte rreth 12 viktima si pasoj e mbytjes. Si pas përfasuesit të vërtuesve të plazhit, do të ketë masa të ashpra ndëshkimore për vërtuesit e certifikuar që nuk përmbushin detyrimin e përcaktuar, ndërsa monitorimi do të jetë i vazhdueshëm. Këtë vit do ketë një grup i cili do ndjekin e curin e punës së vërtuesve të plazhit, përsa ta kanë prezencën së tyre në vendin e punës, pra që është një komision i cili do të është krijuar tani nga si nga federata, komisioni i disiplinës, i cili do të dijojë gjatë gjithë sezonit shikimin e vërtuesve përsa ta kanë punës tyre në Bregdet dhe në rast se do të ketë shkelje të ligjit në, si nga kodi etik, si nga profesional, gjithashtu edhe nga rastet e rënda të cilat mund të ndodhin gjatë sezonit veror, do ketë penalitete që fillojnë që nga revokimi i licencës deri në ndjekjen penale të vërtuesve. Nuk do të ketë më falje përsa ta kanë ushtrimit të këtij aktiviteti për vërtuesit. Deri tani në Lezhë janë certifikuar rreth 70 vërtues plazhi, por nevojat janë shumë herë më të mëdha, pasi Bregdeti ka një gjatësi prej 26 kilometrash.